Mirëmbrëma dhe përshëndetje miq të abonentëve të platformës Kujtesa. Me pamje nga palestra sportive se zajsuroi në Prizren, ku kthehet juaj në shtëpi skuadra e KB Bashkimit. Pesë në mesin e dy kundërshtarëve, nxjerr tokën për Morinën. Morina në ballore, bravo për tre, arrin shënon. Më në fund pas 3 minuta me luaj 20 pikët e para për skuadrën e Golden Eagle Yllit. Ja me Kastrate, në mesin e dy kundërshtarëve Kastrate u mbet tokën. Nuk ka faull Kazanovski, pa penguar Kazanovski. William si papengua në palura për tre, back to back trishe dhe Golden Eagle Yllit. Shë e palja Mbunjogu, shë koridore për blokata, fenomenale nga Rion Kastrati. Shë një papengua është Kastrati, pravon për tre për të barazuar, Rion Kastrati 9-9. Mbunjogu, pravon një, leja për rinë shënon. Shë koridore për dekortuar, pravon një gjuaj që të të dobët. Dhe kërkon më njerë time outin pas të aksioni krye trajneri Beshiragi s'po shënon me faull. Falion Bunjaku. Luis për Kazamovski. Pasimi shumë i mirë për Tunar, i cili shënon pik të leta, fenomenal. Kresio, pasimi fenomenal për King, i cili për një tjetër mulitje. Bunjaku për Kresio, provon për tre, aj, shënon Edmond Kresio. Randolph në kundër zbritje, shkon vetë Randolph, shënon me faull. Randolph krijon mjaft mirë hapësirën, provon për tre. Bang bang, shënon Randolph. Në ngutë në Kastrati, tretë të ndimin e Morinës, Kastrati. Më duhet shkoj vetë Kastrati. Me Benson. Pasi e shumë i mirë për Morina, një harua në. Felsi, se Morina, cili arinë shënon, shumë një full court defense. Kazanovski për Bunjakun që bën prerje mjaft mirë, çarkullimi mirë i dobi Tunar për 3. Bang bang shënon Tunar. Për Bunjakun i papengua në ballore Bunjaku. Falon Bunjaku, shënon pikën e radhës. Për Morina në ballore, provon për 3. Sim. Morina! Elnia shënon ai pika 16. Ilir me Bonesi dhe pasimi. Williams i papenguar, provon për 3. Back to back 30 dhe Golden Eagle Yllit. Është Ilir Kastrati, luan me të, shumë Kastrati, pasimi për Morinën. Morina në mesin e dy kundërshtarë, larim shënon në njerë. Gzi Morina, krejtësisht diharuar. Shumë Randolph, një step back të reshe, Randolph! Me Tunar, kick që për një son. Tunar Kastrati, shkon vetë Kastrati, and one! Dhe qëfar moment e zhënon për Golden Eagle Yllin. Julian Lewis, Emmanuel King, për prirjen, fenomenalim. Falja Bunjaku, i cili arrinë dhe zhënon për mbi. 17 pik, falja Bunjaku. Shkojmë nga qëfar pozitë, provon për 3! Falja Bunjaku! Diretar pra në ti. Bunjaku, mbet ubi, në rion Kastrati që e vjetë. Shkon drejt kushit, Kastrati, Kastrati, Kastrati! Kastrati për Morinën, edhe kështu mbyllet. 71 me 76, fiton skuadra e Golden Eagle.